Qysh me i blloku reklamat nëpër emaila që ju vinë pa ndërpre te Gmail edhe Hotmail, tash ju kallzoj këqyre videon. Shkojmë te Gmail mas pari, shkoni te Einstellung, që shtu e keni Einstellung, meny, e shtypni që aty, që kjo e para alle Einstellungen aufrufen, edhe shkoni te poshtë. Do me thonë, te poshtë e keni vetëm një, që shtu wichtigste Signale für Werbeanzeigen hier, e shtypni qëtu, që ko shkoni qëtu personalisierte Werbung an, do me thonë këtu, shkoni deaktivieren qëtu në djathtë, e shtypni qëtu, edhe okej, u kry këtu. Ta shkojna normal te Hotmail, nëse s'muni Hotmail me bo në Google, e bani Outlook Live, aty muni me u regjistru si Hotmail, edhe shkojmë apet që këtu janë këtë emailat, shkojmë qëtu te Einstellung, qëtu, shkojmë apet shkojmë te Allgemein, te që kjo Einstellung Allgemein, e shtypim qëtu, edhe shkojmë te që kjo në qëtu në fund, Einstellung für Werbung, edhe e bojmë alle deaktivieren qëtu. Krejt u banën aus, edhe u kry puna, mos të vinë, ju përshëndes, kaloni mirë.